Nëse ka një moment krenarie edhe personale, është që grupi parlamentar i Partisë Demokratike, opozita në kuvend dhe më vonë edhe jashtë kuvendit, u rikthye në ushtrimin e përgjegjësive që i ka ngarkuar qytetarët, duke lënë më një anë ndasit në mendime për çështje të tjera brenda, po themi, partisë apo opozitës. Demokratët u përplasën jo vetëm me socialistët, por edhe me njëri tjetrin. Presidenti i Republikës u bë pjesë e këtij peizazhi, kur në kulmin e krizës vendosi të drejtojë parlamentin me një fjalë në seancën plenare në fillim të janarit, fjalë e cila nuk u mbajt kurrë sepse opozita nuk e lejoi. Vini vendet që të ftojë Presidentin e Republikës. Për të respektit për institucionin e Presidentit të Republikës, i cili nuk kapset marrë leje për të folur, Zoti Barambegaj nuk është Presidenti i Republikës. Zoti Barambegaj është vartës jo i parlamentit, po i vartësve të Edi Ramës. Është dhe më keq akoma, është niveli 3 i vartës, është ky krahasohet me nivelin as sekretari për gjithë shumë ministrija. Absolutisht ishte edhe mbetet një njollë zezë në historinë e institucioneve shqiptare, sjellja e opozitës në lidhje me Presidentin e Republikës. Absolutisht. Absolutisht. Besoj se vetë ata nuk duhet ndjenë krenar për këtë gjest që kam bërë në lidhje me sjelljen në atë seancë ku nuk lejuan Presidentin e Republikës që të mbante fjalën në përçeljen e sesionit parlamentar. Unë besoj që Presidenti Ilir Meta ka bërë një gabim të jashtëzakonshëm që e ka dekretuar general një mjek gastroepatolog. Në historinë e shtetit janë gafa të rënda këto. Një mjek, ka heqë një mjek në spitali shtarak, që bën të sonda, gastroepatologe, këtë punë ka dhe është një punë shumë ndërruar, dhe ka bërë general të ushtrisë. Kjo është të mërshme, marun u shtarakët, morën mjekët. Ilir Meta për këtë du të me përgjësi, me thonë vërtetë. Na kam pësu gjithmonë, në perukën bidolajt, bidolajt në kryje. Tani kjo është një gjë, kjo është një kompromis tjetër. E përsëris, institucioni i Presidentit Republikës nuk merr leje për të folur. Kur di puna për të marr leje për të folur, Presidentit Republikës ka marr fund Republika. Por, Zoti Barambegaj sigurisht e meriton atë, sepse nuk është Presidentit Republikës. Më thoni një akt të vetëm që e shiuan atë e pikas si Presidentit Republikës, që nuk ndikohet nga asë një grupim politik, apo nga rrymat politikë në vend. Një akt të vetëm, një, zero. Atere, çfarë respekti mund t'i japim ne këtij? Po ju them që nuk është në nivelin, pra ashtu si shtrejtohet, nuk është as në nivelin e sekretarit përgjithshëm në ministri. Maksimumi është në drejtorie të shërbimeve mbështetëse.